pak ka dalë me një njoftim zyrtar për dosjen Partizani ku ish kryeministri Sali Berisha akuzohet për korrupsion pasiv, kryer në bashkëpunim me dhëndrin Jamar Bërmaltezi. Sipas pak, të gjitha përfitimet monetare që ka marrë Jamar Bërmaltezi në total janë në shumën 672.976.832 lek ose 5.420.325 euro. Njoftimi i plot. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar Tiranë ka vijuar hetimet në kuadër të procedimit penal numër 287 të vitit 2020 të regjistruar për veprat penale të korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetror ose të zgjedhurve vendor, kryer në bashkëpunim, korrupsionit aktiv të funksionarëve të lartë ose të zgjedhurve vendor dhe pastrimi i produkteve të veprës penale apo veprimtarisë kriminale, kryer në bashkëpunim, parashikuar nga nene 260.25, 245 e 287, paragrafi 2 i kodit penal. Objekti i hetimit të këtij procedimi penal janë veprimet e kryera nga funksionarë të lartë shtetror dhe persona të tjerë për privatizimin e terreneve dhe objekteve sportive të klubit të futbollit Partizani dhe klubit Shumëportësh Partizani. Në vijim të hetimit, është krijuar dyshimi i arsyeshëm, i mbështetur në prova se nga shtetasi SB është konsumuar vepra penale e korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetror ose të zgjedhurve vendor, kryer në bashkëpunim me shtetasin JM, parashikuar nga neni 260.25 i kodit penal. Nga ana e shtetasit Sali Berisha, në cilësinë e tij si kryeministri i Republikës së Shqipërisë, janë kryer veprime konkrete dhe aktive në miratim ligjesh apo aktesh nënligjore me qëllim përshtatjen e tyre sipas nevojave që paraqiteshin për 5 familje të njohura pronare, ku fituesi drejt për drejt ndër të tjerë rezultonte të ishte bashkëshorti i vajzës së tij, shtetasi Jamar Bërmaltezi. Nga ana e shtetasit Sali Berisha, në cilësinë e tij si kryeministri i Republikës së Shqipërisë, janë kryer veprime aktive për kryerjen e kontrolleve administrative me qëllimin e ushtrimit të presionit dhe dhënien e urdhrave konkrete për konkludimin e procedurave të privatizimit në favor ndër të tjerë edhe të shtetasit Jamar Bërmaltezi, bashkëshorti vajzës së tij. Nga ana e shtetasit Sali Berisha, në cilësinë e tij si kryeministri i Republikës së Shqipërisë, janë kryer veprime aktive në vendosjen në dispozicion të shtetasit Jamar Bërmaltezi, bashkëshorti vajzës së tij, të strukturave të ndryshme të administratës shtetërore për realizimin e procesit të privatizimit të pronës shtetërore, përfitimi i parregullt në favor të shtetasit JM, përfitimi i parregullt në favor të shtetasit Jamar Bërmaltezi në cilësinë e bashkëshortit të vajzës së kryeministrit, shtetasit Sali Berisha, ekziston dyshimi i arsyeshëm i mbështetur në prova se është privatizimi i terreneve dhe objekteve sportive me qëllimin e vetëm për t'u shtënë në dorë, ndryshuar destinacionin dhe përdorur për përfitime materiale nga shtetasi Jamar Bërmaltezi. Ndryshimet e kryera në lidhje me destinacionin e zonave nga sportive në të banimit, gjë që ka çuar në kryerje ndërtimesh, nga të cilat ka përfituar drejt për drejt shtetasi Jamar Bërmaltezi. Të gjitha përfitimet monetare që ka marrë shtetasi Jamar Bërmaltezi në cilësinë e investitorit nga shoqëria Homeplan SHPK, pa investuar tek ky e fundit. Përfitimet e marra para se deklarohej si bashkortak në këtë shoqëri, fitimet e akumuluara ndër vitet të kësaj shoqërie, si dhe ato të shpërndara në vijim pas vitit 2018, të llogaritura në total në shumën 672.976.832 lek ose 5.420.325 euro. Shtetasi Jamar Bërmaltezi dyshohet se ka konsumuar veprën penale të korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor, kryer në bashkëpunim me shtetasin Sali Berisha, pasi në marrëveshje me këtë të fundit, ka shfrytzuar pushtetin e ish-kryeministrit, ka arritur të marrë përfitimet e parregullta si më poshtë. Shtetasi FB dyshohet se ka konsumuar veprën penale të korrupsionit aktiv të funksionarëve të lartë shtetëror, parashikuar nga neni 245 i kodit penal, pasi është pikërisht ai që ka bashkëpunuar me shtetasin JM për arritjen e qëllimit, i cili ka qenë shfrytëzimi territoreve sportive për kryerje ndërtimesh. Në kuadër të hetimeve të këtij procedimi penal, mbështetur në kërkesën datë 15 tetor 2023 të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar Tiranë, gjykata e posaçme shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar Tiranë, me vendimin numër 112 datë 20 tetor 2023, ka caktuar këto masa sigurimi, detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore e parashikuar nga neni 234 i kodit procedurës penale dhe ndalimi daljes jashtë shtetit parashikuar nga neni 233 i kodit procedurës penale ndaj shtetasit në hetim Sali Berisha, arrest në burg e parashikuar nga neni 238
I kodit procedurës penale ndaj shtetasit në netim, Jamar Bërmaltezi, detyrim për të paraqitur në policinë qyqësore, e parashikuar nga neni 234 i kodit procedurës penale, dhe ndalimi daljes i ashtetit parashikuar nga neni 233 i kodit procedurës penale ndaj shtetasit në netim, FB, mbështetur në kërkesën datë 15 tetor 2023 të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar Tiranë, gjykata e posaçme shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar Tiranë, me vendimin numër 410 datë 20 tetor 2023, ka vendosur masën e sigurimit pasuror, sekuestro preventive për 16 pasuri të paluajtshme në prodhësi të shtetasit Jamar Bërmaltezi, 6 llogari bankare në euro, dollar dhe lek në emër të shtetasit Jamar Bërmaltezi, si dhe kuotat e kapitalit themeltar në prodhësi të shtetasit Jamar Bërmaltezi në shoqërit Home Plan SHPK 45% e kuotave, Magnet Imo SHPK 100% e kuotave dhe Magnet Gym and Fit 60% e kuotave. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.